Ok, dy ditë pas e rëvillia isha në SPAK, si person që ka dini për çështjen e qeveritarëve të Tiranës, kryeministri Rama u shfaq në bashkinë e Tiranës sot me rastin e dhënies së titullit qytetar Nderi Ali Ahmeti dhe pat edhe në insertin ton. Edhe doja pikërisht të komentonim këtë së pari, praninë e Ramës sot në bashki, shumë e kam parë si mbështetje, të tjerë e kanë parë si një gjë të rastësishme. Doja të kuptoja më tepër se si e kanë parë pranimet e mi në studio. Çipa e fillojmë bashkë? Po, në planin e parë është dukur si një gjë e tillë, mi po është kujdesur sot kryeministri që të krijojë një lloj distance vizive, sepse po të ndjekësh publikimin në faqen personale zyrtare të tij të Facebookut, ai ka publikuar një foto me zotin Ali Ahmeti dhe familjarët e tij dhe ka retushuar fotografinë e kryebashkiakut Velia. Në të njëjtën kohë që në rrjete ka qarkulluar fotoa autentike dhe vetëm në faqen zyrtare të kryeministrit nuk ekziston. Ndërkohë që në fjalën e parë që ju e përcollët edhe në insert, thotë që vetëm Ali Ahmeti mund të më sillte sot në bashkinë e Tiranës. Duket që është një përpjekje, le të themi, e kujdesshme e imazhit politik ose e PR-it për një qëndrim diferencues të kryeministrit ndaj asaj që ka përjeton aktualisht si subjekt politik dhe juridik kryetari i bashkisë zoti Veliaj. Kuptohet jemi në fillesat e një procesi të marjes në pyetje në cilësinë e personit në DNI dhe është herët që ne mund të pretendojmë se do të kemi të bëjmë me një subjekt i cili mund të jetë kompleks. Ajo që ka është publikuar në mediume për aferën e zbuluar brënda bashkisë me drejtorët kryesorët bashkisë, me akuzat që janë përcjellë zyrtarisht nga opozita e vendit dhe nga mënyra se si ka funksionuar sistemi i marrëdhënies rrjetit të drejtorëve me bizneset personale apo familjare të tyre, mbetet një nga kazuset, rastet më të bushme në praktikën e administrimit vendor në nën qeverisjen socialiste. Jemi tamam në kapitullin e parë të këtij subjekti. Të gjitha mendësimet, dyshimet e kanë goditur imazhin publik të kryebashkiakut Veliaj. Nuk e di se sa do e ketë aftësinë që të argumentojë këtë gjë dhe të përballet deri në momentin që ai nuk është një individ i cili i është vënë brenda një procesi juridik, sepse thash që statusi i tij deri tanishëm është i personit të pyetur në cilësinë e personit në DNI. Personit në DNI. Okej, Murati.